Pak ditë më parë, Ministria e Inovacionit, në shkeljet hapur të procedurës dhe të ligjit, favorizoi një nga kompanit në garë për interesat e saj dhe kushëririt kryeministër, duke përmbyllur aferën prej 23 milion euro për digitalizimin e radio-televizionit shqiptar. Ky është një rast i pastër i vërtetimit se si qeveria e rilindjes, në fakt, përshtyn jo vetëm premtimet tashmë të ditura, por edhe dokumentat të zezë mbi të bardhë që ajo veti firmos. Për tenderin në fjalë, kompania sot fituese kishte hedhur në gjyq qeverinë dhe ministrin e ish qeverisjes Berisha. Dhe në atë kohë, ministria dhe qeveria Berisha kishin qëndruar fort në mbrojtjet interesave shqiptarve, ndërsa argumentat dhe rrethanat qëndronin për të mbrojtur interesat e tyre. Po ashtu ishte vetë ministria Harito, që dërgoj një shkres kompanive vetëm një vit më parë, ku thoshte që nuk do të vijojë me atë projekt dhe kërkon të kompanive me keqardhje të mirë kuptonin, që nëse në një moment të tjetër do të rihape një tender, ato do të rikonsideroheshin. Dhe kështu, nuk kemi asnjë fakt të ndryshëm përveç se përsëri përshtyrjen e premtimeve. Siç ju mund shikoni këtu dhe nëse kamera na ndihmon, kjo është shkresa që kompanive i drejtohet ministria Harito, ndërsa i tregon me keqardhje që nuk mund vijohet me atë projekt. Sot, vetëm një vit më vonë, ndodhe kundërta. Është pikërisht kjo kompani që fiton kontratën pa tender dhe drejt për drejt duke u shpallur fituese vetëm në buletinin e prokurimeve. Ministria e Inovacionit dhe Administratës Publike, duke u tërhequr nga gjyqi, ndaj saj dhe kompanisë, kryen një vjedhje të parave shqiptarve, por njëkohësisht sigurisht kryen dhe një akt penal.